Në Fier punojnë dhe jetojnë afërsisht 600 shtetas të huaj dhe tendenca për punësim të huajve është në rritje. Këtë sezon veror, sektori i shërbimeve ka shtuar kërkesën për punonjës për të përballuar fluksin e verës në bare, restorante dhe shërbimet e hotelerisë. Deri në fund të qershorit janë dhënë afërsisht 600 leje unike për shtetas të huaj në qarkun e Fierit. Kërkesa më e lartë për punonjës vjen nga sektorë si bujqësia dhe agropërpunimi, ndërtimi, industria përpunuese, tregtia dhe shërbimet. J-Cell dhe Haxhi Vensalko nga Filipinet punojnë në sektorin e shërbimeve. Ata tregojnë se në Fier ndjehen si në shtëpi. Fitimet nga puna këtu janë të mjaftueshme për të mbajtur familjet që kanë lënë pas në adeun e tyre. I'm Jessie, my name is Jay. I'm working here for 9 months and I can say that I'm very happy here. My boss Genti is very kind and his family also is good. I can feel happy here because all my co-workers is very friendly and I can stay here for, I think I stay here for long time. Yes, long time. Presendetia, Oniam Haji Marvin Sisdao, Oniam Pilipinas. I work for Ginti, Gucci for almost 9 months now. Working here in Fier is good. It's a new experience for me. I worked from other countries before like Saudi Arabia, Taiwan, and Middle East. And this is the first time I experienced a very warm welcoming environment, especially my boss and his father. I love that man. I love Hassani so much. He treated me as his son. That's why I love working here. I want to work for a long time here in Fier, especially this place, because I come to love this place. I never treated this place as my workplace anymore. Italia, Kosova, Turqia, India, Filipinet dhe Egjipti renditen ndër vendet me numrin më të lartë të punësuarve në qarkun e Fierit. Mosha mesatare punojësve të huaj është 25 deri në 35 vjeç.